Luizelli nuk është i vetmi këngëtar në familie, ja kusht tjetër është i talentuar në muzik. Luizelli dhe Chiara Tito janë dy ishbanor të Big Brother VIP 2, ku Luizi u shpall edhe fituesi këtij edicioni. Ata gjatë qëndrimit në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, nisën një romancë e cila vazhdon edhe jashtë. Çifti duken mjaft lumtur krah njëri tjetri duke ndarë përndjekësit e tyre, momente shumë të lumtura nga jeta e tyre. Ditën e sotme Chiara ka zbuluar disa momente të tjera nga festa e organizuar në përvjetorinë e martesës së prindërve të saj. Në një video të postuar kemi zbuluar se në familjen e tyre jo vetëm Luizi është këngëtar, por edhe baba i Chiarës është i talentuar në muzikë dhe shihet duke kënduar dhe duke i rënë kitarës. Së fundmi një video ka qarkulluar kudo në rrjetet sociale ku shfaqet Luizi duke refuzuar në mënyrë të pasjellshme një fanse për të bërë një foto me të. Kjo pasi ata ndodheshin në plazhin e Velipojës dhe në ato momente Luizi ka qenë lakuriq në pjesën e sipërme dhe vetëm me pantallona. Luizi është prehur se nuk mund të bëj foto në atë gjendje me një fanse pasi edhe pse ndodhet në plazh, ndjekësit në rrjetet sociale shpesh shprehen negativisht duke aluduar se ata mund të kenë bërë diçka bashkë.